Në vitet që nga themelimi i saj, Gjykata Ndërkombëtare për ish Jugosllavinë me qendër në Hagë ka ngritur akuza kundër 161 personave për krime lufte të kryera në vitet 90 gjatë konflikteve në Bosnjë, Kroaci, Kosovë dhe Maqedoni të nxitura nga Serbia, lufta që shkaktuan 140.000 të vrarë dhe miliona të tjerë të zhvendosur nga shtëpitë e tyre. Deri tani 136 persona janë dënuar, ndërsa procedurat për 25 të tjerë janë në vazhdim. Gjatë dy dekadave të fundit për gjykatën janë shprehur si vlerësime ashtu dhe kritika. Ajo është mbështetur dhe penguar sipas rastit nga ish palët luftuese. Nga disa ajo është përshkruar si fener shpresë për viktimat e luftës, ndërsa nga të tjerë si një institucion i njëanshëm i ngritur për të ndëshkuar vetëm disa prej fajtorëve. Por tani që gjykata po jep fund veprimtarisë së saj, sepse rastet e fundit pritet të përfundojnë deri në korrik të vitit 2016, në vendet e ish Jugosllavisë, duket se po shfaqet konsensus në rritje se ngritja e gjykatës së Hagës pati rëndësi të madhe për të vend në vend drejtësinë në këtë cep të gjakosur të Evropës. Në botën në të cilën jetojmë, ku zakonisht forca mbizotëron mbi drejtësinë, mbi ligjin dhe lishmërinë, ishte jashtëzakonisht e rëndësishme që të kishte një institucion të tillë, thot Mirsad Tokaca, hetues nga Bosnjë e krimeve të luftës, i cili ka bashkëpunuar në një numër hetimesh në gjykatë. Ndonë se ka një konsensus të gjerë se gjykata e Hagës luajti rol kyç në mbrojtjen e drejtësisë ndërkombëtare dhe hodhi bazat për themelimin e gjykatës e përhershme penale ndërkombëtare, ajo është kritikuar shpesh për zgjatjen e jashtëzakonshme në kohë të disa rasteve të bujshme. Gjyqi i Slobodan Miloševićit zgjati më shumë se 4 vjet dhe ai vdiq në qelinë e burgut disa javë para se të shqiptohej dënimi. Gjyqi i politikanit nacionalist serb Vojislav Šešelj zgjati më shumë se 5 vjet dhe tani pritet vendimi në tetor. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj u gjykua dhe u rigjykua në Hagë dhe procedura zgjati rreth 5 vjet. Në nëntor të vitit 2012 ai u lirua më në fund nga akuzat për krime lufte të lidhura me konfliktin e viteve 1998-1999 me Serbinë. Zoti Haradinaj nuk i mban mërisht gjykatës, megjithkohë zgjatjen e procedurës. Ky është i vetmi institucion apo arbitër që e bëri këtë, kështu që nëse çështja shtrohet se a ja vlen që ta kemi apo duhet kishte qenë më mirë të mos e kishim, unë duhet të them se ja vlen. Pavarësisht nga dobësitë e saj procedurale, shumë ekspertë ligjor mendojnë se gjykata vendosi disa precedente të rëndësishëm për krimet e luftës dhe për të drejtën penale ndërkombëtare. Veprimtarja serbe të drejtave të njeriut Natasha Kandić beson se roli më i rëndësishëm i gjykatës ishte se ajo e bëri të pamundur harrimin e krimeve. Është detyrë shumë e rëndësishme për shoqërinë civile që ta përdorë trashëgiminë e gjykatës për të treguar se ne nuk i harrojmë autorët e krimeve, por tani është akoma më rëndësishme që të mos harrojmë as viktimat, tha zonja Kandić.